Në orët e heshme të së dielës ka ndodhur një tentim vrasje në Pej. Rrugës për në Rëzhaj, një vetur brenda së cilës ndodhej viktima është gjuajtur me armë zjarri. Policia rastin e ka quajtur si tentim vrasje, derisa Prokuroria Pejës bëri të ditur për Insiderin se ka ndaluar dy persona si të involvuar në këtë rast. Insideri mëson se edhe një i tretë ndodhët në Arrati. Gazeta Insideri ka mësuar se dy personat e arrestuar dhe një person i tretë që ndodhët në Arrati janë familjar të trajnerit të njohur të judos Driton Kukës. Njëri prej të arrestuarve është Kuka bashkë me një person tjetër. Siç mëson gazeta, dy personat e arrestuar janë djem të vëllau të Driton Kukës. Njëri nga ta është imitor. Gazeta Insideri ka mësuar se personi që është në kërkim nga policia Kosovës si i dyshuar për përfshirje në tentim vrasje është Shqipron Kuka. Lidhur me rastin, Insideri ka kontaktuar Driton Kukën, por i njëjti nuk ka dashur të flasë duke mbyllur telefonin. Edhe prokurori këtë rast e ka cilësuar si tentim vrasje. Zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës, Fadil Gashi, ka thënë për Insiderin se rasti ka ndodhur derisa viktima ishte duke vozitur nga drejtimi i Pejës për në Rozhaj. Njësitet kompetente në vendin e ngjarjes kanë gjetur dëshmi si që janë disa gëzhoja. Kjo nuk është hera e parë që Shqipron Kuka gjykohet për vrasje në tentativë. Në vitin 2006, emri i tij është përmendur për një tentim vrasje tjetër. Shqipron Kuka akuzohej se ka kryer veprën penale vrasje në tentativë, por pas vendimit të gjykatës, ai ishte dënuar vetëm për shkaktim të rrezikut për jetë dhe ishte liruar nga akuza vrasje në tentativë. Në gusht të vitit 2017, Shqipron Kuka ishte deklaruar i pafajshëm. Shqipron Kuka kishte qenë gjithashtu i akuzuar edhe për armbajtje pa leje, por prokurori i rastit Ilaz Beqiri në atë kohë pati thënë se tërhiqet nga ndjekja penale për këtë vepër pasi që kjo vepër sipas tij është përfshirë në ligjin për amnistinë. Prokuroria themelore në Prishtinë atë kohë pretendonte se me 5 prill 2006, Shqipron Kuka me qëllim që ta privojë nga jeta të dëmtuarin Alban Kastratin ka shtën 6 prjedha në drejtim të tij. Por nga të shtënat ai nuk ka arritur ta qëllojë të dëmtuarin Kastrati, pasi ky i fundit ka arritur të ikë dhe plumbat e kanë qëlluar automjetin e tij.